Mas të ka ime, ka qen festa e fundetorit për vogëlushët e kopshtit numër 9, duke huazuar datën dhe simbolin një feste, si ajo e Halloweenit, është përshtetur tërësisht për të veshlit. Ky kopër solli të gjitha ngjyrat e një aktiviteti ku kryefjala mbetet ergëtimi i fëmijëve. Nën kujdesin e përhershëm të drejtoreshës së Valbona Çeri Lala, stafi të kopshtit dhe bordit të prindërve, edhe ky aktivitet erdhi plot ngjyra dhe kënaqësi për të katërt grupet e vogëlushëve, të cilët kishin zgjedhur të visheshin si personazhet e tyre të preferuar. Dekori i këtij aktiviteti vinte me ngjyra dhe simbolin e vjeshtës, kungullin. Atmosfera festive u krijua edhe nga animatorët, nën maskën e personazheve më të dashur të fëmijëve. Biskotat në formë kungulli është një traditë tashmë për të ëmbëlsuar të veshlit dhe një detaj që plotëson tablon e këtij aktiviteti, i cili përkon edhe me ditëlindjen e një vogëlushe të kopshtit, çka e bëri edhe më festive të gjithë atmosferën e krijuar.